Kapet në Durrës krau i djathtë i Rumit të Shijakut, Agron Bejdolli. Ky i fundit është me mas siguri arrest në burg për pengëmarrje në bashkëpunim me Rumin të dy vëllezërve Indrit dhe Gentian Beqiraj në tetor të vitit 2022. Bëhet me dije se Bejdolli u kap në shtëpinë e një kushëriri të tij në spital të Durrësit në kuadër të operacionit Wanted. Ngjarja nisi nga një përplasje në autostradën Tiranë-Durrës ku dy vëllezrit Beqiraj ishin duke qarkulluar me një motor. Ata u përplasën nga një mjet i cili kishte brenda 4 persona. Vëllezrit shkuan për t'u sqaruar, por situata agravoi. Gjatë konfliktit vëllezrit janë marrë peng, teksa policia ishte vënë në lëvizje për t'i liruar. Autorët i kanë lënë të lirë duke braktisur mjetin dhe janë aratisur. Sipas burimeve mësohet se atë ditë që Indrit Beqiraj dhe vllai i tij janë marrë peng, ishin nisur për të vrarë dy persona. Porosia për këtë vrasje është dhënë nga Flamur Beko, efektivi i burgjeve, i cili kishte parapaguar 3500 euro, ndërsa vëllezrit Beqiraj kishin siguruar mjetet për realizimin e ngjarjes. Sipas burimeve, vëllezrit kishin marrë porosi edhe për eliminimin e Aleksander Laos ose ndryshe Pëllum Muaremit, i njohur edhe si Rumi i Shijakut. Një nga personat e përfshirë në dhunimin e vëllezërve ishte pikërisht miku i Rumit, i cili me sa duket ka pasur informacion për tentativën e tyre për ta vrarë. Për këtë arsye ishin shpallur në kërkim, përveç Agron Bejdollit, i cili është vënë në pranga, edhe Rumi i Shijakut, por edhe Dritan Fera. Por në një operacion policor të koduar porositësi, i organizuar nga policia e Durrësit, janë vënë në pranga edhe dy vëllezrit Beqiri, të cilët akuzohen si vrasës me pagesë. Zbërthimi i tyre përpara organeve të drejtësisë ka zbardhur disa vrasje, të cilat kishin mbetur pa autor.